Mbledhja e materialeve të riciklueshme është një nga mundësitë që kanë gjetur shumë familje për të punësuar. Kështu është edhe familja Kalla, e cila ka ardhur nga qyteti i Cerrikut për një jetë jo aq mirane sa ajo që bënin aty. Por edhe në Durrës, kjo familje Rome del çdo ditë duke kontrolluar në koshat e plerave për materiale kallçuku, të cilin më pas e dërgojnë në fabrikat ku ka kërkesë. Bashkimi dhe gruaja e tij janë detyruar të dalin të dy bashkë për të grumbulluar sa më shumë materiale plastike dhe kështu detyrohen që tre fëmijët e tyre të vegjël t'i lënë vetëm në një çadër të improvisuar si shtëpi të hapur në zonën e Nishtullës. Ja, punoj gjithë ditën, torturoj, merr 5000 lekë sa më hang buk. Kaq. Vetëm këtë material mbillni kallçukun? E, vetëm si kallçukun, as gjë tjetër. S'ka, na e keqja, s'kemi çfarë bëjmë punë, s'ka gjë, s'ka shteti s'na për krah. Ja, kaq. Nga cili qytet vini dhe a keni kërkuar ndonjëherë ndihmë në bashkinë e Durrësit? Po, vim nga qyteti Elbasanit, edhe aty s'na për krah, në Hamë thotë Romë thotë edhe nuk ka saj fare, s'kemi për kraj. Nuk kemi për kraj. Keni fmi? Kemi tre fmi. Janë vegjel, të shikon, me, ku me bu, ku pa bu. Që do bësh? Kjo është e vetë mja mundësi punësimi për ju? Jo, vese kjo, s'ka gjithit. Nuk. Jemi aq keqë se ma gjinon do të. Sa fmi keni? Unë tre. Unë nuk dhe të flash. Sa që ja, që si po fletë? Me qa ju shjeni fëmijët tuaj, se ju jeni në dhe nëna për shumë sakrifica për fëmijën e vetë? Qar jetojmë? Ja, bidona, të mledhim të hambuk. Qar do mledhim? Ku i leni fëmi tani që dini të dy dhe punoni? Ke qadra ti. Prita të shesim neve të qojmë buk të ham kalamajt. Ja, shiko. Romët, jo të pak në numër, janë e vetmja shtresje në vendin tonë, nuk i jepet asnjë lloj prioriteti apo mundësie për punësim.